What's that book or? Roj, që fisë të jam dhe duret, mami, shef? Do të thoi që zë të rish ma uj. Kemi shumë. Bësh pak pushim. Ose? Dhe të hajt, që do të hajt, Quni? Njëra. Që do të hash? Uj. Do ujim këtu. Do ujim këtu. Po jo tani, do rish pak, mami, do rish pak. Shifë se që jam bogishtë, do pak. Li pak, pusa pak, pa me gjë. E le? Ne, shifë se që jam bodele, që jam kësh dhele dhe bukla. Se që jam bozi dhe plakë. What? Boy, that is awesome. A person's boy. Huh? Okay. Two boy. It's in the vlogging. Huh? Hey, man. Yeah, it's in the vlogging. But they are showing out. It's in the vlogging, mama. Huh? Wait, what do you do, mommy? Roy. Doris apo Magalona? I don't know about Zoe. Zoe like dinner, I don't even know. I know Izzy did. Ow, ow. Alice? Uh-huh. Magalona. I think we both got a period of campus. She hasn't gotten a sense of like, I don't know. I don't know. Mami, mami, Loi, i do lodrat. I kemi marrë lodrat, i do. I don't know. I do? Okej. Shive që në ndodhi prap, në për shëzlojnë. Unë po të rehi që e shëzlojnë për para, për dalë në djelë, edhe gabimisht kam të rehi që u këtë gjënë tjetë, edhe kjo nuk shko më në vend. Do forë të rogjerë. Ja. Në ndje kënë këto neve. Iku lopata? Po mos i... Po e bo ka stile. Kje dhe ato tje? Gëmordare të tje nëse. A shëf si të futi? Here at the playground is Archer Minerva. Workout for...
E ble dhe iPad-in. Në trego mami qa ke ble? E ble dhe? A je lumtur? Ku sa bleu? Blavo mami ta gëzosh. Tani do sillesh mirë? Je çuni mirë? O zemra ime. O spirt. Dhe dhe gjosh mami dhe babin? Po përfitojmë ka rasti. Hello, atëherë. Nisi dhe dita për sot, kam ardhur këtu në punë dhe po merrem shumë gjëra në kohësisht në fakt dhe direkt do nisem për në Shkodër. Sot do shkoj në Shkodër, i kam premtuar Dezit se kur të vinte nga Greqia do të takoheshim ose në Shkodër ose në Durrës, por duke qenë se Dezi ka ardhur herë në Durrës për mua, unë do shkoj tani në Shkodër. Takojmë Desin edhe kështu me si pres. Gjithashtu kam bërë super blerja. Ato blerjet e shtrenjta nuk e dini se do i tregoj këtu te kjo video. Por kam bërë shumë blerje, kam bërë blerjet e dyqanit im, kam bërë blerje te Selin edhe baza më të tregoj këtu nuk e di. Kam bërë blerje make-upesh. Kam bërë shumë gjëra, kështu që unë do shkoj në Shkodër edhe mbasit kthehem, mbasit e ose në dark, do mundohem që të gjej pa kohë moment ju tregoj juve se çfarë kam blerë me zipo pres. Unë akoma s'kam bërë as një make-up për sot. Lëkurën e kam mashallah shumë mirë, mashallah. Vinë ca kohë kështu. Edhe vetë një që është dy bounce ose 3 dot. Edhe kështu, me zi po presë të shkoj, të takoj me Desin, të bëjmë mua petë edhe shumë gjëre tjera. Po flasën të vogën, mishën se këtu ka shumë gjëre tjera, në më dhënë, edhe njërës tjerë, shumë shumë, flasën të vogën. Shihemi gjatë të rrugës, edhe në unë njësa më në fund, jam pëllyër, si që shikoni, shumë pak, dhe është për nuri, themi ne. Pa kështë aty, që unë kam bërë pëllyërjet, me ka ardhur, që me zi pres, ja u tërgoj të gjitha gjërat në dark, pra, në fund të kësaj videos. Tani, jam njësur në Durrës, thjesht kam pak rrugë për të bërë, shalas ka trafik në fushkruj, si gjithmonë. Akoma rrugës dhe është një super trafik, kam bin një orë që jam në trafik. është bërë një vështirësi e paparë për të lëvizur në Shqipëri. Po e marrë Shqipëri se ku të gjithë të shkosh. E para frika është që këtu po bën aksidentet kaq shpesh dhe kaq rëndom, në bërë veshë shumë, në gjajnë vetëm raste tila. Edhe tjetra është një trafik i paparë, në çdo lloj ore dhe kudo që të shkosh. Ke frikë të marrësh një rrugë. Është bërë pak sa e pamundur, 2 orë që ti mund të rish në trafik, e shfrytëzo për diçka tjetër. Arrita në Shkodër, tani po pres Desin. Ja ku është Desi? Hajde. Hajde, ça bobi. Okej, hajde. Hajde, do vlandës. Dhe tani të ndjekim Dezin që të parkojmë makinën. E, bisha. Nuk kam frikë t'jap motorit dhe zë i jepja kur. Kam hypur vetëm një herë si pasagjere. Dhe si keni i den që a frike, me zi kam pritur për në spritë dhe s'kam hypë më kur dhe asë nuk do hypë më kur. E shala s'na për gjiro me motor Dezi. Exit the roundabout onto Ruga Student T, then turn left onto Ruga Kame Tetiagasovs. Nice. Më mirë më motor gjithë se si brënda Shkodrës.
Ai, shkote. Ai, shkote që bërë i tesi. Ok, kam në më të nga buar, sa të më poshë. Ua. O, zote, është hera ime ty. Sa për e thash duke kur po thonë. Dhe më është gjeshur, më ka kapur aq fort sa. Ua. E, ndërkohë të pasi e bukur tokë. Ok, kam besim të ti, po kam shumë. Kamera, kësë shumë të një. E di qa, do bëjmë një foto motor. E bëjmë, se vetëm të nga kanë gjerë. Ua. E, për që nga bukur, që nga bukur, e dhe pëse është piku i babës. E mërë. Ua, ua, prisa bukur që nga këtu. Prisin Paris. Ua. Du gjira që nga bukur. Zakonisht njerëzit mbajnë të barku. Ish. Ka njërë. Kushe të stanë. U, bo, prit. Ha. Oh my god. Ndërko, dhe frit. Edhe këtej të babidja. Prit, të dole motorin këto. Një sekund, do hap dhe da bëjmë një video me telefon, se. Jo, vëtëm. Ja ku jemi në Shkodër, më në fund. Më në fund merdi, më në fund. E shikon që mbajta lafin. E mbajta, s'ka të shatem. U vënove, pak po erdi. U vënove, se të gjithë, si shtë ndërën time, unë do doja për 5 minuta të isha këtu. Jo, them u vënove këshu. A, jo, ja. Po u vënove se si shë këtu pra, se unë do vija. Po, më parë. E ti s'ke lënë vend ka vajt, po he. E ke brez jugun kështu. A shu, e? Hajde. Tani, Dezi, ka për të tyrë nga qoj një vend bukur, këtu pas ka turistë të Dezi. Ndërko unë si turistë. Ndërko unë shi për jetoj. Ma shi ti, unë e di se je dhe shu ju edhe. Ha? Mirë është të bëjmë. Foto. Po, bëjmë njërë foto, pasaj dhe mi këtu të hamë. Së të shrek dhe mos të shurujemi që ta një. E shiko detajës si me ndonë një influencer me kotë të pilotë. Në po s'ko ma, s'pejmë do të foto pas te. Po të shi, ti ki ku ka buku që këve? A jo, a kjetë një, të mund që kështë kërës ka shumë buku që dhe të shumë. Po, e bëjmë, edhe kjo këtu. Më dhe në gjithë njerëzit që vinë, në ti bëjmë foto. Po që se si hajtë shumë në dhe tjera. Mu sa bukur dhe këtu. Pa të ditë ku ishim ne, s'ki me kalit të sepse sa herë kam kaluar në Shkodër, asë një herë nuk kam qënë me kohë që të kaloj të vizitoj komplet pedonale. A pedonale që vëtë kja? Po, po. Komplet, atje ku erdo me që ku njësë me po tu është që a dorë. Sa kjo dhe kjo, hoteli? Po, shumë kjo. Ua, super. Sa bukë që në? Gjena, super cute. Erdi momenti i kje, s'ka që ishte dhe vizita ime në Shkodër. Unë tjetë makinë. Po, unë tani do finë Shkodër vetëm për këtë shëtitje për dite me motor. Në ati ishte Dezi. Unë këna qa komplet me ahme këtë fresku. Me një super shofere këtu. Perdi. Super eksperiencë, është alas po së në shtu të më kini. Pse jo se këna po videot e kemi postu. O, mo, fit. Në këtë ras futon i dhe në Instagram në bëni dhe një. Po, në bëni në një like, si YouTube. Like, comment. Si YouTube ka jo për të që qa keni dëshirë që ikoni nga ne? Ultim, Giro. Giro, Giro po përmë ne po. Do vi Dezi tani, e ka rrame. Apo jo? Ka ta jetë, në që t'ju. Po, këshu e kemi, një herë njëra, herë tjetra. Në të kërë të ditë në bëmë. Uuuu!
Përshëndetje, ja ku erdhëm në shtëpi, si që thash, do të tregoj se çfarë kam blerë. Por jo veshjet dhe make-upet. Tu te ky kartoni kemi të gjitha make-upet që un kam blerë, por këtë do ta lëm për videon e ardhshëm. Se kjo video do jetë shumë e rëmueshme. Pasi janë vërtet shumë dhe dua t'i tregoj me detaje. Un jam lodhur shumë besoj duket. Ajo rruga më lodh shumë fare. Thjesht me qënë se me përmtova dhe ju të regoj se që farë kam blerë dhe blerë që janë bërë më të shtrejnë për mua për momentin. Atëherë, kemi dy kutia nga Celine. E kam vendosur? Ja ku kemi, janë dy kutia, janë adhurim. E vetëmja gjë që të doja është nëse do ju kisha blerë vetë në një vend jashtë, dhe më thënë, do vinte ajo qesja e madhe, kartoni, ku të futeshin këto, por gjithsesi, me qënë se unë i kam ble më personal shopper, kanë ardhur vetëm me këtë kartonin. Atëherë, t'ja njësim nga ky. Besoj një pjesë e mirë e keni parë, se sa virale janë bërë produktet e... Besoj një pjesë e mirë, e njini tashmë dhe produkte që janë super të bukra, super të mira, super stylish, super moderne. Që që edhe unë u të ndova dhe i pleva. Kjo për arsyrë se dua më shumë të kem disa gjyra të sakta, t'i bëj investime, që unë nuk kam se t'i mërzitem shumë shpejt, si që ndodh me syzet ose gjërat e zarës, duar që të blej, të kem disa produkte që ja vlejnë dhe rezistojnë kohës, viteve dhe gjitha. Ne kemi një dasëm këtu në lagje, kështu që besoj do ngjoni dhe muzikë dasme. Vjen me këtë mbështjelljen këtu, kjo është ripi që është fantastik dhe me si kam pritur për ta marë. Është kjo këtu... O zot, është një dashuri, nuk e keni denë se bukur është dhe nga afër. Sigurisht gjithë bukurinja jep kjo koka e Celine, që është gold dhe shkon shumë mirë me vëthët gold, me syze, me detajnë gold dhe thyen komplet veshjen. Mund keni një veshje shumë të thjesht, mjafton të vendos një këtë ripin dhe ju dini super. Unë kam marë jo trashësin e vogël, por pak më të trash, kushton dhe pak më shumë, por doja diçka që ta kisha gjithmonë. Unë jam me trup të madhë, jam pak masë më e madhe, dhe sigurisht dua diçka që vërtet ta mbush syrin dhe veshjen. Nëse do jeni pak më të imta, sigurisht ju sugjerohet të merë një masën tjetër që është masë pak më e vogël. Mua kjo më pëlqeu dhe mora, rrinë super bukur, nuk di, nuk ka nevoj për fjallë këto produkte, gjithsesi jam, nuk e keni denë se sa lumtur që jam. Besoj e keni kuptuar që unë nuk kam bërë shumë blerje tek Zara këto kohë, dhe jam shumë lumtur për këtë faktin, pasi për një periudhë kisha një sëmundje të çuditshme, vetëm bëja porosi dhe kjo ka ndodhur ndoshta nga gjendja ime emocionale mbase. Realisht ishte too much. Kështu që një pjesë e mirë të produkteve ose veshjeve nuk i përdora ose ishte një lek i hedhur disi kot në disa gjëra. Kështu që thash, tani mbrapa do bëj disa blerje pak më të zgjuara, le të jenë pak më të kushtueshme, por e di që i ke ndër vite dhe ja vlen. Kjo është kutia syzeve, sigurisht unë i hapa, si që pa dhe sot i kisha vendosur. Te kjo kutia vjen libri Celine, se bukur që është, ishte më i madhe dhe vendosja diku për zbukurim. Është super. Dhe kemi këtë që pastron syzet. Kjo tregoj syzet, më qënë se syzet i kisha me vete. Tërë, këtu e mbe syzet, Celine. Edhe kjo është shumë bukur, lekuresh, kemi ngollë, sigurisht është një brand shumë prestigjos, dhe thoja unë, më pëlqejnë shumë edhe qanda dhe Celine. Ja ku kemi syzet, tëra! Këto janë dhe syzet, janë
unike dhe shumë stylish. I kanë tani të gjitha blogerët në përbot, pra janë moi të momentit dhe pothuajse janë sold out kudo. Mezim i kanë gjetur dhe jam shumë falendëruese për këtë fakt. Unë vendosa të marr këtë nuancën, vjen në tre nuanca, e bardhë dhe zezë, kjo që vjen si me kafë, ujrat e kafes që janë më vintage. Për arsye se unë të zezat kam Prada dhe nuk të doja nëse do më vinte një moment vetë të zezat, të isha në dilemë këtë vendos. Kurse këto janë ndryshe, pra nuk hyn të zeza, edhe këto kombinojnë me çdo gjë, s'ka rëndësi nëse janë zeza apo me kafë, shikojni pak. Mua më shkojnë shumë, në përgjithësi, në çdo lloj syze më përshtatet shumë. Kjo është e frikshme, pasi unë nuk di të vendos në njëherë për syze, i pëlqej gjitha stilet dhe më shkojnë të gjitha stilet. Shumë pak stile mund të ketë që nuk më shkojnë fare. Shumë pak, kështu që kjo më bën që të jem gjithmonë në dilemë për të bërë blerje për syzet, blej gjitha modelet. Këto janë një model syze shumë bukra, me sa mbaj mend edhe Chanel e ka këtë stil, Chanel, mirë thash, mirë. Tani jam e lodhur. Shikoni pak edhe kjo këtu është bukur shumë, absolutisht dhe goldi theksuar që ka. Dhe unë i bëra me qimeq me ripin dhe do më shikoni shpesh herë tani, shumë herë të kombinuar si bashku syzet edhe ripin pasi shkoj me çdo lloj veshje doj. Jam super happy për këto blerjet, janë pak blerje të shtrenjta, nuk janë blerje të thjeshta, kanë kushtuar disa. Por gjithsesi jam shumë e lumtur se kam bërë një investim shumë të mirë dhe nuk jam e penduar. Jam penduar pak me blerjen që kam bërë me Balenciagat. Janë super të bukura, stil, por që është një stil i kufizuar që ti nuk e vesh çdo ditë. Ja t'ja tregoj, po kjo e kam fjalën. Ha, mos më thuaj që nuk i kam këtu. Jo, nuk i kam, po e kam. Pasi kam marrë vete, vyshe në ustim. Janë këto, Balenciagat këtu. Besoj tani i mbani mend. Janë shumë të bukra stil, por që është pak sa një stil që nuk e vesh, nuk i vendos dot çdo ditë me çdo lloj stili. Shumë pak e kam parë veten që mund t'i përdor. Gjithsesi, okej, okay, një blerje e mirë janë dhe ato, por jo si këto. Këto ishin blerjet. Por, mua më ka ardhur edhe një çantë. Jo, nuk është blerje tek Prada, por është same. Është e njëjta gjë me Pradën. Shikojni pak sa e bukur që është. Faqja që unë e kam porositur është quhet Oxeti në Instagram, ndaj kush ka dëshirë mund shkojë ta porosis. Mua më pëlqen shumë sepse shikojeni, përveç se është super stil, është e punuar në detaj dhe është super cilësore. Pra, materiali është i njëjtë me të Pradës origjinale. Punimi është shumë i saktë, sidomos në pjesën e shkrimit, gjithçka dhe kjo më bën ta përdor pa frikë, pasi te Prada e ka punim dore dhe nuk kurse bën ndonjë ndryshim në prodhim. Nuk kurse është diçka ndryshe. Vetëm ajo gjë është që s'është bler tek Prada dhe është bler me një super çmim më të lirë që mund ta blej kushdo dhe mund ta ketë kushdo këtë çantë. Unë kam bërë një porosi dhe një ngjyrë tjetër, pasi më pëlqeu shumë materiali. Se në fillim isha shumë skeptike, por do bëj dhe një kapele nga ata të Pradës, domethënë paketet që është me të Pradën këtu. Këto. Tani unë kam bërë goxha blerje këto kohë, pavarësisht nga datë kohë ti tregoj gjitha. Kam marrë shumë veshje tek dyqani im, tek Dreamland, pasi kemi marrë super furnizime, ja u sugjeroj të kaloni, të shikoni, ose në faqe Dreamland Vintage Viz Post A, ose të kaloni në dyqan. Tani, se jam shumë e lodhur, me dhem shumë koka, nga që kam isha rrugës,
Edhe po mendoj ti lë për videon tjetër, më qënë se që gjithë kohës po bëj vlog, po gjyroj ditët e mija. Vedo ju të rëgoj këto produktet e make-upeve që kam bler këtu, por nuk po ju të rëgoj më shumë. Kam bler një parfum të ri që mua më pëlqen, nuk është sponsor, thjesht e kam bler dhe pëlqen. Kam bler dhe disa qërpik që jam me magnet, hera ime e parë që blej pasi unë jam by extension, por me qënë se jam prishur gurgja që pikët e mi, kemi këto me magnet, do t'i përvoj dhe do t'i them, nëse ja vlejnë, unë nuk e mbaj me në faqë që më thënë drejten, se i kam prostitur një faqë që më dilë dhe sponsor dhe thash për i prostis, kam dhe përshtypjen që e kam hedhur kutin. Kam marrë një gel spray për flokët, kur t'i bëjonde, nuk e ti kur t'i bëj, po, kur t'i bëjonde. Sërisht kam marrë dhe këtë mbrojtësin me si fundatin, që këto kam vendosur, shikojni. Të një amdjërësit është bërë për tequr, se është nga mëgjesi dhe rimdark, por më rrishë shumë mirë, dhe nuk e ndroj pakton për në vers. Kam marrë dhe këtu një gel për t'bërë wet look. E marrë shumë gjëra, këtë herë, kam lerë shumë gjëra. Thjesht, me duhet të jem pak më sistemuar, më koordinuar me kohën, që unë pjau të rgoj gjithë. E di që i doni, por më po gjej kohën dhe kam një vap tani, se këtu nuk e ndezë a kondicionere, me duhet të kalë nga dhëma tjetër, që të ndezë kondicionere dhe të freskon pak të qëtësohëm që të editoj këtë video. Tani. Nuk e di se sa dojë u rejni alde në këtë video, se dojë pëlqeni, se asve nuk e di se qëfar është bërë në një video si kjo, por, uroj të këtë pëlqyër, nëse po më sarroni, si gjithmonë të shkoni të bëni subscribe, pasi mua më ndihmoni shumë, të bëni like dhe comment, të thoni mendime, se qëfar do në shikoni më shumë, nëse u pëlqeni video të mija, dhe më falni shumë që nuk e kam këthyrë përgjigje, por dojë bëj një surprizë të vogël në video në vazhdim,